Punimet që po kryhen në aksin Tepelen Progonat kanë ngritur në protest banorët e fshatit Bënç. Ata pretendojnë se punimet po shkatrojnë mjedisin. Sot jemi mbledhur për një shqetësim që kemi me një firmë që ka ardhur këtu në territorin e Bënçit për ndërtimin e rrugës Tepelen Progonat. Ujra që derdhen edhe nga kantieri zbresin në lum, lumi trubullohet, çdo që ka trofkë, se është lumi jonë është i pasur me trofkë kështu. Sa kanë ujë të fshatit, pyet, braktisur të gjitha zhavorët, gjithë s'kan grumbulluar asnjë qendër, gjikundi me zhavor. E kemi pasur fshat turistik. Sipas tyre, këto shqetësime u janë drejtuar edhe autoriteteve, por nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Tani për këtë projekt në 25 shkurt të vitit kaluar, firma pa praninë e bashkisë, pa ekspert nga DRM-ja Gjirokastrës, ka kërkuar një digjesë me ne. E kemi bërë dhe ne kemi qenë kundër kësaj digjesë, kundër kësaj ndërtimi kësaj Zum zotin Çuçi këtu, bashkë me kryetarin e bashkisë, bashkë me kryetarin e partisë, nuk na dha asnjë shpjegim. Do ta gjejm, do ta gjejm, vam një vit e gjysëm që na thon do ta gjejm, do ta gjejm. Hajde kur ta gjejm. Në qofse ne jemi gabim, të na thoni ju zotri. Në mbështetje të banorëve të Bënçës ishte edhe ambientalisti Sazan Guri, i cili ngriti alarmin për shfarosjen e florës dhe të faunës në këtë zonë. Fshati Bënç është një ndër fshatrat ku prodhohet mjalt, por këtë sezon bletët, sipas banorëve, po dëmtohen për shkak të ndotjes së krijuar nga punimet për ndërtimin e rrugës.